Kjo i bje që ku janë shqipët bëhet mirë. Për pare s'po folëm, se edhe në Kosovë kanë. Qa blen njeri mas miri për 2 euro? Qa është një dallim që e vreni prej Kosovës edhe në Zvicër kur veni me performu? Qysh po kalon? FM. E, come on, come on, come on. Ata atë edhe këtinjo, man. Që Balenciaga head to toe. Gotta show some, gotta show some. Of course. Hajni të bobet madhe. E, qysh je tu kalu? A jeni mirë? Mirë, që sa erdhëm, sa erdhëm, sa erdhëm. E, ku a topi, bre? Gjuba, gjuba që atë. Kallzon namin e që keni me post performancën më të mirë në Alba Fest. Ungefähr 17 Tage. Ej, Zigi, po du me të vetë, cila është konga favorite që ki qef me performu kur je live? Nështë sonte po fillojna me Kuksin. Me Kuksin. Kuksin për që është e dhes, apo? Pak mi jep energji. Po hype shumë. po. Edhe koha mirë edhe njerëz pas ka plot. Po presim me po presim me dal. Qa është një dallim që e vreni prej Kosovës edhe në Zvicër kur veni me performu? Mujna mi knu edhe kongë gjermanisht. E kena një përparsina që na kuptojnë. Për ndryshe s'ka naj dallim, sta të njëjtit i kena edhe verës. Për pare s'po folëm, se edhe në Kosovë kanë bërë. E vërtet. Kështu që edhe verës sta të njëjtit i kena edhe atje. Of course. Kështu që jena. Kjo i bje që ku janë shqipët bëhet mirë. E vërtet, shumë e vërtet. Po du me e pyet fundit, qa blen njeri mas miri për 2 euro? Për 2 euro? Një burek edhe një jogurt. Një burek edhe një jogurt. 2 euro, a? Bilet autobusit. Bravo! Se i bën? So i bën? 2 milion i Hey, let's go, man! Hey, faleminderit shumë, kënaqësi si gjithmonë. Let's go, man.